Kryendeshja e javës së 9-ndërmjet Partizani dhe Skënderbeu të mbyllë në mënyrë të turpshme. Tensioni në fushë pastohet në shkallët e stadiumit, aty ku tifozë dhe kuqë u dhunuan nga policia e Elbasanit pas një përplasje mes tyre, ku rrethana mbeten ende të çuditshme. Drejtori i përgjithshëm i Partizanit Genz Tomori në intervistën për Telesport shprehet se policia është përgjegjëse për situatën kaotike të krijuar në Elbasan. Mas minuzës 7-80, pam një agravim të situatës, një ndërhyrje theme tepruar e policisë, sepse policia është jashtë gardit, pash një polici që u fut mrenda tifozve edhe ishe shumë e dhunshme, ka shi tifozve tanë, bërë atë situatë që mund të ndote edhe në një tragedi, më sarojmë se 4-5 tifoz ishin të qarë në kokë, një vajzë ishte pandjenja, nuk erdhen tifozët ka shi policis, po shkoj policia të ato, them që me i manajim shumë më të mirë, them situatët dhe ishte më e qetë. Dhuna ka qenë prezente edhe para fillimit të ndeshjes. Një grupim i tifozëve të kuq ka sulmuar autobusin me tifozët korçar, madje duke thyrë edhe një xham. Tomori theksoi se këto janë raste të shëmtuara që nuk duhet të përsëriten më. Këto janë të dënueshme, them, tifozët janë në fush për të përkrahur skuadrën e tyre dhe nuk janë për këto çështje të dhunshme. Thash, çdo gjë mbetet rreth kuadratit të fushës. Edhe ne si klub bashkë me tifozët, domethënë punojmë shumë në kuptimin që edhe mirë kuptojmë ata. Thash, këtu duhet një menaxhim shumë më i mirë i policisë ose një profesionalizëm më i madh, sepse për të bënë një incident, për të bënë diçka për një herë, po thash, duhen më të qetë që të menaxhohet kjo situatë më mirë. Sa i përket ndeshjes, drejtori i përgjithshëm i të kuqve mendon se ky takim nuk është përcaktues për titullin kampion, teksa shtoi se bardhë kuq nuk i trembin. Kjo ishte një ndeshje më tepër digniteti, kurse kaqësia e Suris Partizani këto 4 ndeshjet e fundit, them që është edhe dore trajnerit. Nuk është se na tremb Skënderbeu, ne do shohim ndeshjet tona, thash Skënderbeu ka marrë pikët e veta. Nuk e shoh Skënderbeu në formë të mirë, në formë të keq, Skënderbeu merr pikët. Mos harrojmë që patëm ndeshjen direkte, them që treguam më nivel se Skënderbeu, kishim mundësi që ta fitonim ndeshjen. Në fund zyrtari më i lartë i Partizanit ka edhe një thirrje për tifozët e kuq, por edhe për uniformat blu. Vërtet ishte një gjare shumë e dhimshe, po mos harrojmë se mund të ndodhin tragjedi më të mëdha. Them ti parandalojmë këto si nga ana tifozëve, ashtu edhe nga forcat e rendit duhet të jenë më të kujdesshme, domethënë bashkëpunimi, klub, tifoza dhe polici duhet të jetë shumë i suksesshëm.